Si ishtë i rrinë me Egzonën, unë rrinë me Arbrën, Ariola rrinë me Monikën, dhe Benjada rrinë me Engjëllin. Mirë, ja të mbaroj, ja të mbaroj. Do të zimi, do të zimi, prapë mua beti që ka kalu. A mu të mbaroj se nuk ju ndërë vasi me ndonjë me. A ju keshën, ju keshën, jo, a të mbaroj. Jo, ti mbaroj, po thuaj gjera me sens, po thuaj gjera pa sens. Të ma leje të se shfarë të moj, lire, ti be atë. Janë shumë pa sens. Kush e gjukon, e gjukon ti? Janë shumë pa sens. Le të dalë unë kesh dhe le të dalë në kjo shkru të më gjukoj publiku joti. Janë shumë pa sens. Pa sens, le të qa do lojgje që tjerë, le të a thema unë. Baj përgjësi të plotë për të gjitha. Ke pas 4 ditë kotë mi thua, shpëse i rrumë për sotë, se se marrë vesë. Sepse ti nuk beson të marrë dhe nejme triksin, e kështë të thëmë Benjadës, të po kështë me i lirë, një shumë. Pse i rrumë për prapus mi thua, gjithë të ditë për balë njërë i tjetër, pëse se thëna. Fjalla ishë ndoshta nuk të ka shpetuar. Ua, po e bëjmë si të fevë, zota, një ullë mikrofon, një ullë mikrofon, një ullë, të lutë, nuk të thëmë shkëmë. Nuk të ka shpetuar, pa tjetër. Oke, a mund të tregoj respektin tim që kam për Daxin, unë dhe pastaj. Atyre, për të ndalur vetëm një sekundë të kjo që thot Benjada, ti beson të klidhja e Angelit me Daxin, pra të ndjenja e Angelit ndaj Daxit? Po. Po. Prajmin e kaluar thë ndryshë. Jo, jo, nuk më erdi mi që e egzageroja shumë Angel dhe buri kujën, vesh i robat e zeza, e kupton? Unë vesh a robat e zeza? Edhe vesh i shamin e zez. Po ti s'folle më mas njëri, ka për cepjën e shpis. Me këtë flisa, me ty, me këtë, me ty, me Arbina më mirë, me këtë, me Monika ka folu, me Kas do të vlasë gjithmonë kjo distancë me mua. Dhe kupton. Po. Tu ke frikë. Kalojmë në një anë tjetër, apo do të flasim. Ke frikë mërzitesh se. Ua, që ta ti vë pikë. Të bën Donaldi vejush kur mërzitesh. Si? Se di, përjetojmë ndryshe gjërat, si përjetojmë. Po shumë mirë, përjetoj si të duash në spirti. Nuk më intereson se si përjeton. Jo, po të interesoj përderisa bëre një. Fare, nuk më intereson. Përderisa bëre një krahasim me vejushën e zez. Asi gjikon ti për mua, asi gjikon Iliri për mua fare. Ka një publik që vendos, e në qëfë se dalë në kjo shpi, ti është e sigur që nuk thëmë prapë. Shqyrë, se ti vetëm për publikën fletë, se për ne këtu s'te intereson. Pa ti e të shqyposë, sepse kjo publik nga vërësën, unë po thëmë gjirat e mija. Fol të DJ publiku, nga të mbaje mirë, se mardhënjet njerëzore këtë brënda e këtë naqër. O urbanistika, o rikumi, të lutem, më liqit ta them diçka, të lutem. Edhe nuk më ka, siç nuk ka ardhur min nga Daxi që kur Engjë ka thënë buracak edhe fjalë të tjera, të thoshte jo mos thuaj një gjë, sepse kam qenë unë që për Sarën që ka qenë, i kam thënë Trixës mos për një shoqë që e kam pasur. Dhe aty nëse flasim për shok, unë kurrë nuk do ta lija Trixën të thoshte diçka për Daxin. Po sido që të jetë, unë e kam respektuar pa fundasi dhe kam treguar respektin. Donald, se njerëzit janë të ndryshë, më Trixa vendos të dëgjoj, Angeli do që ti dëgjoj zëri saj. Dhe shokët e mi e kam treguar, do me thënë, qëfar shoshirje kam unë jashtë? Qëfar shoshirje? Tu brënda, ku i ke shokët? Nuk është tu sepse ka që fajot. Fajim, pëse? Jo, jo, në qëfëse ti do që Daxi të fitoj Big Brotherin dhe penalizohet prej teja. Jo, më vjen kesh. Basë dhe unë doja dilje ti, po kjo zdo të thëtë që të shpëtoja Trixën. Gjithmonë do e shpëtoja Trixën për atë. Realisht nuk më pëlqen që pas 110 ditve, 115 ditve, të thuet, unë ty të kam parë gjithmonë, vajzë inteligente, por tani po e përdor ta mamashtu si duhet. Pra për Ilirin po fletë. I thot Iliri, i thot Angeli, sepse Angeli ka prish marrëdhënie me mua. Ja kam thënë që në fillim të gjë. Qa ja kja thënë o kur i ke thënë Donaldina, apo kur e ke ofenduar që ke thënë koto. Ja kam thënë që në fillim të gjë. Okej, do atë dëgjoj dhe Angelin tani, se ju dëgjuam ju të treve. Angel. Të lëpini njëri tjetrin. Angel, unë jam i natyrë atil, si në jetën jashtë, edhe të brënda, në momentin që më thyet, ajo, qefi, në momentin që më thyet besimi, knajsia që kalem me një person, e kam shumë vështirë të bëj si kur s'ka ndodha si gjë, e kam shumë vështirë të flasë njësoj si kur kem folur një ditë më për para. Me Donaldin nuk kam pas, mendoj asë gjë që ati them, basë gjërave që tha, prajmin e kaluar dhe... Po mirë, me Ilirin ke ndryshuar qëndrim, nuk është se... Po, me Ilirin po, Arbana dhe ka ko që ka ndodhur, nuk ka ndodhur. E kam fjallën, mund të ndryshoj edhe me njerës të tjerë, nuk është se ti ke një qëndrim nga fillimi dhe në fund, si Donaldi, për shumë, ka deklaruar që unë bajnë një qëndrim nga fillimi dhe në fund me personat të saksuar. Arbana, me Donaldi nuk besoj që do ndodhi, sepse të dalë dy herë për njëtin personë, të njëti konkluzion, do me thënë që realisht nuk është një person që i përmbush kriteret për qenë miku im, ti.
Për këtë person? Për ty. Kam dalë dy herë në njëtin konkluzion. Pra dy herë, njëtën time ti e blok, nuk du të kemë komunikime. Ty sepse je shumë falsë, në gjërat që thu dhe në gjërat që bën, nuk e asë një lojë koherense. Gjithë të gjërat që thu, kam bërë gjërat më dhaja, kam guxuar. Është thjesht një show i oti, Donald. Gjithë të unë, miku i mirë, është thjesht ti bën mbrojtjen e njerëzve këtu, se do dalësh protektori. Ti gjithmonë këtu brenda, zgjedh dikë, që ta fustësh në klapat e tua dhe të flasësh në emër të atij personi. E ke bërë që nga fillimi deri tani. Unë kam qenë për teje kur ti ke pasur të drejtë. Jo kur ti s'ke pasur të drejtë. Mua çfarë ndryshoi? Çfarë të ndryshoi ty që shkove ti në atë vendin kur ti 70 ditë bashkë me Dagzin, ti 70 ditë nuk është normale. Ne si kemi përmend asgjë aty, ai do vetëm të kapë çfarë njeriu keq është ai. E kështu je pa fytyrë. Donald, ti nuk beson ke fjala m'fal? Nëse ti nuk beson ke fjala m'fal? Unë besoj. Ai lirit, unë besoj te ky format, besoj se brenda këtij formati ti je një njeriu në të gjitha dimensionet. Ti e di se si janë dhëmbët. Donald, ti i liri, je sulur vetëm se nuk e fali Semi kur Semi tham fal. Tani po kërkon llogari pse dy njerëz i kanë kërkuar falje dhe kanë falë njëri tjetrin se s'u kuptoi. Në këtë fazë, ju po keni kundra në këtë fazë. Po ti në këtë fazë, po ti në këtë fazë u çe Daxin, Donald. Edhe ti në këtë fazë vendoset lua. Angel, më fal, një pyetje që edhe publiku ti pak më i qartë. Ky është gënjimi i dytë yti nga Donaldi. Këtë po thua apo jo? Po. Kur ka qenë i pari? I pari ka qenë jashtë. Ky është i dytë. A ka qenë jashtë? Pra po përmend atë jashtë. Po them që dy herë kam dalë në një di konkluzion për një jetë nuk e thua, mos më pëlqen njëri që nuk i thon gjëra. Kam bërë blok jashtë, du me të bë blok edhe këtu brenda, nuk më pëlqen. Po s'ma bën fillim. Çao, po s'dua më, nuk dua. Po e kupton sa kesh po den më. Po dalë dal kesh. Si s'do? S'do se s'dua në fillim. Për çfarë, cili është problemi që keni patur me njëri tjetrin jashtë? Unë nuk dua të them asnjë logjikë Arban sepse na as edhe një moment nuk e kam përdorur atë gjën dhe ndryshe nga Angel nëse do doja ta thoja diçka. Unë, në qofë se zjedhë për të thënë diçka, unë e flasë. Jo hedhë gurin dhe mëse dorën. Angel, do të thuash se të gjithë rinë ju shojnë, pastaj fillojnë hamendësime? Arbana, Donaldi prajmin e galuar, më tha ti me ndonë, tha që po e the atë, do më bësh në i gjë, apo do dalë është mirë, me ndonë që kena i gjë. Dhe unë nuk dua që këtë loj, ku jemi këtu brënda, ta bëj me një gjë që Donaldi mendon se un po ja bëj për ti prishur. Po gjithsesi ti e përmend Angel, ti e ke sjell brenda shtëpisë Big Brother. Jo, s'kam sjell, kam vetëm që Donaldi nuk pëlqen as jashtë, është shumë e thjeshtë. Jo, ti ke thënë kam një gjë me Donaldin jashtë që është krejt ndryshe, duke insinuuar dhe duke lënë kuriozitet në publik. Tani unë kam thënë edhe herë tjetër. Nëse ju kam pat një bashkëpunim me Donaldin që nuk kam ngelur e kënaqur, më ka zgënjur. Fjalët që ka thënë nuk ishin koherentë me veprimet, po e njëjta gjë që ka bërë këtu brenda. Fjalët që ka thënë nuk janë koherentë me veprimet. A mund ta thuash? Pse nuk e thua? Pse nuk e thua? Çfarë do të them? Thashë të pakosh bashkëpunimin. Po jo, mëse nuk është e drejtë që ti të thuash diçka në ajër dhe ta lësh me aq bisedën, se mendoj se edhe publiku meriton një shpjegim. Në unë jam gati që ty të përballem me çdo gjë.